dëshirë të provohet është moralisht dhe politikisht jo korrekte. Megjithatë, po të fillojmë një analizë, taktikisht mendoj se vetë vendosja bëri një gabim strategjik. Pasi unë besoj, koha është shkurt, mundësia për të mos kandiduar si parti, kandidimi vetëm me 3 individ si të pavarur, për mua e bën të, sidomos të Klime, e bën të pamundur vetë vendosjen të lërë shenjë në këto zgjedhje. Dhe unë të pak të njëjmë prej tyre e njofë, i cilin duket një djalë korrekt dhe një aktivist interesant, bëj këna bazën, por që shanset për të lënë shenjë i ka zero. Unë akoma nuk e kuptoj se pse i duaj kjo provë vetë vendosjes, kur edhe ata e kanë të qartë se është nuk kanë shanse për të lënë shenjë elektorale, për të fituar jo e jo. Në këtë aspekt, ndoshta më shumë se sa një provë apo një shpresë për të fituar, mund tjetë, po hynë teori konspiracioni, një luftë të brendshme për të ndjekur individ të tjetë kanë spikatur nga vetë vendosja në Tiranë, por ata gjasa për të fituar nuk kanë. Albin Kurti nuk është prezent, ndryshë nga qëtuat me e Kosovare. Fakti që ka bërë 3 statuse për 3 kandidatë pavarur të cilët thot unë një oferët, nuk e përfshin atë në këtë fushat. Në faktu kam pritur që ai ka të përfshijë shumë më shumë, të paktën këto kanë qenë sinjalet e para, por si duket, pasi është zgjedhur kryeminist, ka filluar të sillet edhe si kryeminist e Kosovës dhe jo më si kryetari i vendvendosjes. Jemi duke parë se Albin Kurti dhe ministrat e Kosovës janë duke marë pjesë në fushatën në Shqipëri. Po ju si eshini këtë, eshini ndoshta dhe si ndërhyrje në politikën shqiptare? Në qovë se do të ndoste, do të ndupe pak si e pazakon. Në fakt, unë nuk jam duke e parë se po ndodhë kjo gjë. Pra ne këtë po thoja. Kemi më shumë ka një alarmim për ta kritikuar Kurtin për gjithë shka. Kurti kryeministër, unë e kam pas qartë. Unë besoj se nëzën kam pas raport dhe i kam takuar dhe pare zgjedhjeve. Dëshira tyre për të përfshirë dhe entuziazmi tyre se po vinte diçka e madhe, sigurisht që i bënte të silëshin politikisht.